Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste një ditë më parë ka gëluar nga debatet, por sot në Selin Roz vendin e kundërshtive ka zënë qetësia. Si rallëherë në Partinë Socialiste nuk janë parë deputet apo përfaqësues të tjerë të rëndësishëm të saj, sidomos ata më aktivët në mbledhjen me dyert të mbyllura të Asamblesë së Socialistëve. Nga foltore e Partisë Socialiste kanë munguar edhe deklaratat apo reagimet ndaj vendimeve të majorancës. Nga ana tjetër, që prej ditës së djeshme, pas vendimit të Asamblesë, socialistët kanë nisur punën edhe për zgjedhjen e strukturave të reja, si dhe nisjen e fushatës zgjedhore brenda partisë. Dykoriku u vendosi dita kur do të nisë analiza politike, elektorale dhe organizative në gjithë strukturat e partisë, që do përfundojë në 30 gusht. Pavarësisht kësaj qetësie në dukje, socialistët janë në ankthin e vendimit të 6 korrikut nga kolegji zgjedhor, i cili do të vendosë nëse do të ketë apo jo pavlefshmëri të zgjedhjeve në kryeqytet, siç është kërkuar nga Partia Socialiste. E në mes të kësaj qetësie pas tuhjes së asamblesë, në zyrat e Partisë Socialiste, ata që duket se nuk ndalin punën e tyre, janë juristët e Selis Roz, të cilët vijojnë shtimin e fakteve në dosjen që do të paraqesin para trupit gjykues të kolegjit zgjedhor për të provuar sipas tyre manipulimin e zgjedhjeve lokale të 8 majit në Tiranë. Në këtë luftë të gjatë ligjore, betejë e fundit e sëmërkurës në kolegj, duke së shqetësimi i gjithë socialistëve, e sidomos kryetarit Rama, i cili në 6 korrik do të mësojë nëse do të vijojë të mbajë ose jo, edhe detyrën e kryetarit të bashkisë më të madhe në vend. Kjo qesi në Partinë Socialiste me siguri nesër do të thyet jo vetëm nga deklaratat, por edhe nga urimet që do të shkojnë në adresë të kryesocialistit Rama, i cili në 4 korrik feston 47 vjetorin e lindjes. Ndoshta dhurata më e mirë që pret kryetari Partisë Socialiste është një vendim në favor të tij nga kolegji zgjedhor.